Isha ndër pak persona që në atë moment të parë thonin me këtë vendim të gjykatës kushtetuese do të bjerë masa arrestit nëse do kërkojnë gjë kërkohë, me vendim e gjykatës kushtetuese. Pa. Sigurisht pati shumë interpretime në lidhje me këtë, por kur gjykata çmoi se vendimi i gjykatës, ajo ishte një shpull, le të themi, për gjykatën e posaçme. Unë jam thënë gjithmonë, prokurorisë dhe i lejohet dhe të lajsisë. Por gjykata është garancia. Nuk është drejtësia prokuroria, është gjykata dhe por ajo garanci, pastaj vinë të tjera me radhë. Kështu që ajo ishte një goditje e ashpër për arsyet që e din ata, arsyet ndoshta nuk i shkistin më shumë se sa aq kushtetutës. Për vendimin e gjykatës që thoshte që i kishte lënë fuqi masën e kufizimit për dal jashtë Shqipërisë. Dhe me rënjen e asaj mase si antikushtetuese, sepse nuk kapte, pra nuk respektonte proporcionalitetin si parim kushtetues, për dy arsye, po që janë të ndërlidhura bashk, në gjykimin tim, duke qenë se masa e arrestit në shtëpi është sigurisht edhe më jo proporcionale në rrethanat që kishte çmuar gjykata, por dhe duke qenë se edhe masa e arrestit bazohesh në mos respektimin për pretendim antikushtetueshmërie të asaj mase, kjo do të binte. Duhesh kërkuar për të në gjykatë dhe kjo ndodhi. Pra, ky është këndvështrimi im. Një numër, po themi, e konsideruan ndryshe, një numër juristësh e pan në këtë formë. Po. Sigurisht që është një, ishte një lajm, duke mos ditur unë vetë, nuk dija, po themi, të gjitha hapat që ishin ndjekur, kur ishte bërë kërkesa e tjerë, ishte një surprizë vendimi si moment, ndërkohë që në arsyetim logjik besoj nuk kishte ku shkonte ndryshe. A kanë ndikuar faktor të tjerë gjithashtu? Vendimi i Gjykatës Europiane e Drejtë Njeriut për ta marrë shqyrtim me precedent sigurisht ndikon. Sigurisht gjyqtarja e din që ka dhe një kërkesë tjetër depozituar nga avokatët mbrojtës të Zotit Berisha në lidhje me masën e arrestit para gjykatës kushtetuese. Gjyqtarët përpiqen të jenë edhe të zgjuar, le të themi, në atë bindjen e tyre të brendshme, thonë, po pse duhet marr unë të njëjtën dëm siç e morën ata të tjerët përpara. Dhe pra për të gjitha arsyet në fund fare në politik, sidomos pra për te përsiatjeve ligjore ka rëndësi konkluzioni. Dhe konkluzioni është se sot Sali Berisha është jashtë. Patjetër, po dhe koha është një element, se unë këtu sjell në mendje për shkak të çështjes së vulës që u tezjat për të xhelogjike. Do ta vazhdoj. Çështja e Zotit Berisha 330 ditë, pra 11 muaj. Vonesa ka një kosto serioze politike etj. Me interpretimin juridik se janë bërë më herët edhe nga Zoti Acid dhe nga Zoti Nuri këtu. Koha sigurisht është pjesa saj e rezultatit. Pra sot ne kemi liderin e opozitës, kryetarin e Partisë Demokratike jashtë. Pavarësisht se prokuroria e posaçme deklaron po e lexoj pasi prokuroria e posaçme të njihet me vendimin e zbardhur të gjykatës posaçme në shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, do të vijojë procedurën e ankimimit në gjykatën e posaçme të apelit. Ndërkohë seanca paraprake për gjykimin e themel çështjes vazhdon në gjykatën e posaçme në shkallës së parë për korrupsion dhe krimin e organizuar. Askush pra, për te. Ai si më thon ka çu baba me lagoja ose diçka të them tani. Jo, për mua shkon më shumë. Për mua shkon më shumë. Tregon qëllimin, dhe vendosmërinë e spakut për të ecur në këtë rrugë të paligjshme. Pra, ne të gjithë kemi thënë që masat që u morën ndaj Sali Berishës ishin antikushtetuese, jo arresti, masat e para. Pa. Për procedurën, pra këtu nuk ndajt një të mendim me gjykatën kushtetuese, por nuk kam unë staturën e gjykatës kushtetuese, ajo është gjykatë, unë jam një individ, qoftë dhe politikan, qoftë deputet, qoftë individ i thjesht, fjalimi vlen vetëm si fjalë, si opinion. Pa. Ata morën një vendim dhe i dhanë të drejtë GKKO-s dhe SPAK-ut, që nuk ke nevojë të shkosh në parlament për të marrë. Unë mendoj të kundërt. Mendoj të kundërtën sepse gjykata kushtetuese ka prerë, nuk ka shkruar siç kanë thënë të tjerë ligji ndryshe, ka prerë një tokë fjalësh. Kufizimi i rrezikut në çdo formë tjetër. Arrest ose në çdo formë tjetër. Tani, kjo është arrest. Kush janë format e tjera? Se nuk ka pafund tek masat e sigurisë, masat shtrënguese të sigurisë. Alternativa. Dhe të dikujt t'i thuash që një politikani, një qytetar i thjeshtë, nëse s'ka kaq problem, po një politikani t'i thuash për shembull në fushatë zgjedhore ti do vish sa herë kur të them unë ditë ti je këtu dhe nuk të shkosh të bësh aktivitetin për cilën je votuar, është kufizim.
Pra nuk është kufizimi i njëjtë me një qytetar të thjeshtë. Prandaj dhe i zgjedhuri nga populli ka një privilegj në raport me të tjerat. Jo privilegj, nuk është, pra ai që ai është imuniteti, po themi nga po themi pra është shumë i reduktuar në raport. Lëvizja e lirë, deputet, lëvizja e lirë dua të shkoj jashtë. Pra, një sekondë, jo, do ta marrim. Do kemi pasaportë. Unë kam qenë antar i. Po jo vetëm një të zgjedhurit i mohosh të drejtën për të ushtruar aktivitetin e tij që vjen nga vota. Se do kam qenë antar i Asamblesë Parlamentare të Qytetit Evropës. Dhe këto debate bëheshin dhe bëheshin tipikisht me Rusia, Bielorusia, këto. Po, jemi pra, atë... kur ndërhyesh, përdorësh juridikcioni, pra, sistemi drejtësisë për të privuar deputet atyre shteteve që ishin antar të Asamblesë Parlamentare. Po, erdi, po, shtoj këtu, vetëm të shtoj diçka këtu, se kur po më thua se më kujtua nga Ilda, në vendimin e Gjykatës Europiane për drejtet e njeriut, për ta marrë me prioritet pra leading, në kryet e herës, në paragrafin kryesor thuaj, zoti Berisha përfaqëson ish kryeministrin, ish presidentin, liderin aktual të opozitës, një politikan të shquar. Pra, duke dhënë mundësinë të interpretoj dhe arsyen se pse po e merr me procedurën për shpëtuar. Pra, kur një politikan i një vendi të vogël si Shqipëria, brenda Gjykatës Europiane për drejtat e njeriut, që nuk një, i një gjithë barabart, kjo gjë lë shenjë. Absurdi nuk lë shenjë. Pra, domethënë, neve jemi përpara një procesi i cili në fund fare edhe për Gjykatën Europiane të drejtat e njeriut, eventualisht ka atë quhet fumus persecutionis. Që do të thotë? Që do të thotë, pra bie erë persekutimi. Që është elementi thelpsor i imunitetit parlamentar. Pra në të gjithë ngrehinën e imunitetit që kur ka dalë si institucion, ka pikrisht këtë, jo provën që ka persekutim, po dukjen që mund të ketë persekutim. Dhe për këtë arsye, pra duhet ta provosh për te çdo lloj dyshimi të këtij në këtë aspekt. E qartë që të mos të lësh asnjë fije për persekutim. Pra, dhe po flasim për kjo është për politikanët, se imuniteti nuk e ka qytetari thjesht. Ne nuk ka, pra ta themi qartë. Pra, është ky është imunitet ndaj paprekshmërisë. Po. Jo po, imunitet nga ndjekja penale. Ne atë kemi hiqë rreth Sali Berisha në 2012. Po. Për kundër dhe këshillës, qoftë edhe time. Patjetër, patjetër. E kemi diskutuar. Thoshte jo, i gjithë imunitetit do iki, do ndjekim shembullin e vendeve më të zhvilluara në këtë aspekt. Ne kishim versionin gjerman, ai do të shkonte në versionin bazë zero, po themi. Pa asnjë lloj imuniteti dhe mbrojtje. Ishte ka qenë Edi Rama, i cili kërkonte imunitetin nga pra prek nga kjo, pra mos prekshmërinë e deputetit dhe kam qenë pjesë e negocimit me partnerët ndërkombëtar sepse Edi Rama thoshte nuk e duam sepse do të na arrestoj ne të opozitës. Dhe ja ku jemi pra pikërisht për t'ju mbrojtur një persekutimi të mundshëm politik. Pra qëllimin kryetëherës pas ka qenë i njëjtë. Kështu që në këtë aspekt ne kemi një ndërhyrje në të pikë të gjykatës kushtetuese që thotë që është e rregullt që ti të shkosh dhe t'ja pra t'ja kufizosh të drejta, pra një deputet, pra kthehemi për shembull, një deputet antar, Sali Berisha ka qenë rregullisht antar i Asamblesë Parlamentare të Qytetit Evropës. Po. Vërtet shkonte, po shkoja unë apo dikush tjetër për ta zëvendësuar në funksion, por e kishte por ishte, mund të ishte dhe raporter i Këshillit Evropës diku, ëh? Dhe një veprim i këtij lloji pa lejen e parlamentit do të çonte në kufizim të ushtrimit të funksioneve që nuk e ka një qytetar i thjeshtë, e ka një zgjedhur, pra. Për këtë privilegj po thënë. Për këtë arsye unë them që vendimi i gjykatës kushtetuese. Po. Që kput një pjesë të tekstit kushtetues dhe bën nul, edhe pse është i shkruar atje, tani nuk e lexon dot më. Po. Është i gabuar. Është i gabuar. Mbetet gjykatë kushtetuese, nuk kam shtet. Po, domethënë duhet që ta përmbajmë. Patjetër, patjetër, të lutem. Por nga ana tjetër kanë hyrë dhe proporcionaliteti. Dhe këtu kanë gjetur antikushtetueshmëri. Tani pse prokuroria na paska këtë qëllim që unë do të shkoj deri në fund kësaj. Pra të gjithë ne e themi se rezultati është një, sot kemi Sali Berishën jashtë, një tjetër rezultati i dytë është një vit e mbajtëm brenda të mbyllur duke privuar lider, jo qytetarin Sali Berisha thjesht. Liderin e opozitës. Po liderin e opozitës dhe kryetarin e Partisë Demokratike nga funksione exact të përditshme themelore në një demokraci. Po bolt lexojmë, un po ju kthem vetëm pak shtot rezoluta e EPP-s që u miratua ditën e premte. Do ta lexoja. Mos më shko aty. Me unanimitet. Okay. Do lexoj vetëm një ditë. Mirë, lexoj paragrafin. Okej, okay, pra, se kisha më vete. Shprehin shqetësime mbi ato mbi persekutimin politik ndaj liderëve të opozitës, parlamentarëve të tjerë, pra shpreh shqetësim për këtë gjë.
Absolutisht. Pra ne kemi një prokurori që me këmbgulje shkoi drejt kësaj pa prova. Pa e pyetur, pa arrestimin e bëri pa edhe pa bër akuzë formale. Kemi një gjykatë që pranoi gjithkohës këtë, sepse afërmendsh do vendoste si. Tani detyrohemi që mbas një viti e më shumë ne kemi një situatë, pra ne kërkuam deputetë kërkuam interpretim, nuk e pranoi gjykata kështu do të shkonte tani tek ta bënte kërkesën individi. Shkuam tek rezultati që ne thamë para një viti, kjo është antikushtetuese. Po. Gjykata kushtetuese utëroi zvarr. Bëm një rrotullim rreth diellit sa është ditë ka humbur opozitës. Nëpërmjet asaj që thot EPP-ja na shqetëson persekutimi politik i liderëve të opozitës, e nxorri nga loja liderin e opozitës, ja reduktoi kapacitetet pikërisht për të arritur këtë konkluzioni. 5 muaj para zgjedhjeve, opozita të ketë më pak kishte më pak mundësi. To janë papranueshme. Sigurisht që kjo e shtyn gjykatën evropiane do të një ndryrim më shpejt. Po, e ka shprehur edhe në paragrafin hyrës. Por të heqim çdo lloj iluzioni, domethënë gjykata kushtetuese ka bër, domethënë ka bër atë lojën me bel deri në fund për të arritur në këtë lloj konkluzion, më shumë nuk kish ku shkonte. Dhe me sa duket edhe gjykata, pra gjyqtarja e gjykatës posaçme ka konstatuar dhe faktin që do të gjendesh përpara shfuqizimit vendimit për jo proporcionalitet. Gjë e cila kjo urë që theti u hap nga gjyqtarja e kushtetuese, në fakt e kemi diskutuar bashk, bris edhe më herët, vendimin e gjykatës kushtetuese keq